بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم عز وجل فلندرويم kryusin e botrave, më shërplotin, më shërbërsin, sëndusin e ditës e gjykimit. Ati i takon falenderimi për Kur'an, ati i takon falenderimi për Islam, ati i takon falenderimi për këtë pejgamber, ati i takon falenderimi për çdo të mirë që na ka dhënë në këtë botë, dërsa salavatet dhe selamet ja dërgojmë për nga mberit ton, Muhammedit sallallahu aleyhi vësallem, vules së për nga mberve, paqa, mëshira, bekimet e Allahut azze ve xhel, qofshin mbi të, mbi familën e ti të ndershme, mbi shokët e ti besnik, dhe mbi gjitha ta të cilët e përcilin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Fillimisht ju kësha përshëndet të gjithve me assalamu aleykum wa rahmetullahi wa barakatuh, duke ju auruar të gjithve dhe njëherë fesën e Kurban Bajramit, dhe duke lutur Allahun Azza wa Jall që çdo vepër të mirë, çdo lutje që kemi bë Allah Azza wa Jall të na përgjigjet atë na plotson. Edhe sot me lejen Allahut Azza wa Jall do të vazhdojmë me ligjëratën e radhës që ka të bëjë me biografinë e pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Nga se me dashur këtë pejgamber është din dhe iman, me dashurin ton dhe këti pejgamberi, ne i afrohemi Allahut Azza wa Jall, dhe thjesht nuk ka rrugë që të qëmë për të Allahu Azza wa Jall përveç rrugës e ti. Dhe me të vërtet është knatësi dhe është emocion i veçantë dhe për përsërisim vazhdimisht njeriu me fol për këtë pejgamber, për këtë njeri kaq të madh, për këtë vullë të pejgamberve. Shumë njerëz mundohen me nësërvu modele dhe shëmbulltyra që ne t'i pasojmë ata, po disa me dije e disa pa dije nuk e dinë se nuk ka njeri më të madhë se pejgamberi jonë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, dhe nuk ka shëmbulltyr dhe model dhe rënek që njeri ju duhet me pasu përveç ti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjitha ato modele që na servohen janë modele të kota, gjysmake, që shumë prej tyre me i pyet veten e tyre se a kishit marr ju veten për model dhe shembull, nuk e kishin marr. E si të jenë të tillët model për dikën tjetër. Ndërsa te pejgamberi ën është diçka tjetër, është njeriu më i plot që ka ecur mbi sipërfaqet tokës, njeriu më i dashur, njeriu më i plot me virtytet më të mira që ka njoft historia e njerëzimit. Mirë po, prapë se prapë, edhe kemi cekë në shtë legjëratët e kaluara, pse ka qenë pejgamberi i tillë, vazhdimisht ka pas tendenca prej shpalljes dhe ardhjes së tij si pejgamber, edhe vazhdon edhe ditët e sotme që të atakohet ky pejgamber, të akuzohet padrejtësisht, të fyhet, e që realisht neve na bën një obligim të dyfisht që të mësojmë për këtë pejgamber, edhe t'ja mësojmë tjerëve, edhe thjesht të e kuptojnë realitetin e këtij pejgamberit, edhe pse po them ata që e fyhen këtë pejgamber janë si ata që mundohen me ndal dritën e diellit me dorë. E që realisht një gjë e tillë është e pamundur. Edhe urësit, madhështinë e këtij pejgamberi, sado që njerëzit
mundohen ko pas kohë, vend pas vendi, metodë për metodës, nuk ka mundësi askush që të konteston atë vën në pikpyetje këtë personalitet pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe siç e dini, ne kemi filluar me shpjeguar një libër të një dietari shumë të njohur në botën e Islamit që i përket me dhëbet Hanefi, e ka pasur emrin Ibn Abil Izz al-Hanafi. Dhe realisht kjo libër është e shkurt dhe veçanta pse kemi zgjedhë konkretisht ka qenë pse ka qenë e shkurt dhe jo çdo gjë ka cek nga biografia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mirë po munduam mi përmbledh ato gjërat me mbërësi, domethënë të jetës së tij. Dhe nëse kujtohet në ligjëratën e kaluar kemi folur për shpallën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e çajo 3 vite ka qenë fshehur azë e pejt parëve që e kanë besuar, ka qenë gruaja e tij Hatixha, prej shokëve e Ubekri, prej të rive, dhe më thonë ka qenë Aliu, prej robërve ka qenë Zejdi, dhe më thonë që ishte të i pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, e kështu me radhë, mirë po ishte numër i kufizuar, dhe 3 vite ka vazhduar thirrja pejgamberit sallallahu alejhi wasallam në mënyrë të fshehur, derisa ka ardhur Allahu azza xalla ka urdhëru që këtë të bëj publike, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, dhe thirr hap të azimat që i e obliguar dhe lej anash të pobesimtarët dhe mushrikët. Mirë po, kjo publikim i këti davetit i pata edhe ato kostën e vetë se filluan ato presioni, shtypjet, persekutimet, edhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në formë direkte, mirë po edhe disa shokve dhe më thonë që nuk ishin fis që i mbronin dhe nuk ishin thjesht dhe më thonë dikush që jaurum në shpinën atyre dhe kam pësu dhe jënë së përsekutu dhe pejtyre nështë ta ka pasë dhe dëshmor si që është rasti dhe më thonë i prindrëve të Amarit, Monja Siri dhe Sumeja që kanë qenë dhe më në shahidët e parë dhe kemi ardhur në mësimin e kaluar deri të pranimi Islamit nga Hamza dhe Omeri radiallahu ta'ala anhuma. Dhe kemi thonë se me pranimin e Islamit nga këta dy, faktikisht është ngrit pak mirë o fuqizu pozita e muslimanëve. Nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe disa shokë tjerë që e këshin fisin pak më të fort, e këshin një mburoj. Në ndërkohë, ndodhen dy hijrete që kaluan në Etiopi, që disa që ishin musliman më dëpt, u larguan pak prej rrethit të Mekës dhe ambientit të Mekës. Ishin edhe disa që faktikisht nuk ishin më kra, mirë po me Islamin e Ubekrit dhe Omerit, edhe pozita atyre u fuqizua. Atëherë nuk ju met, dhe më thonë më shrykve të Mekës, dherë tjetër vetëm se me bo një lej leqitje, një farë lej izolimi, një lej embargo që quat tash në kohën bashkohore, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe domethën besimtarëve që ishin në Mekë. Që realisht autori nuk e ka cek këtë ngjarje, po e poshtë udhës me cek se është shumë e rëndësishme, edhe ndoshta ka të bëjë edhe ka disa elemente të përbashkëta me këtë izolimin që e kemi në kohën bashkohore, që na ndodhi me këtë Covidin dhe pandeminë globale, e që na u detyruam me u karantinuam, me u izoluam, pa vullnetin tonë na erdhi vështirë. E deshta me tregu se ka ndodhur dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kësi lloj embargo izolimi dhe jo që ka qenë i tërësishëm pa vullnetin e tij, siç e kemi na çështën e Covidit thjesht na jem pa vullnetshëm këtë punë dhe nuk kem kurfar hile këto. Ka ardhur pandemia dhe nuk kem pas rrugdalje tjetër, ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë sfidë kanë zgjedh me vetdashin e tyre. Sa realisht ju kanë bërë shumë oferta. Adhurëm Zotin tënë një vjetë, Zotin tënë të një vjetë. I kanë thonë ti, po, maje këtë finë të mbranda, veç mos i publiko. Kanë orë oferta ndryshme, i kanë thonë se në qofë se je që dënë pushtet, në ke mundësi me të botë porin tënë, në qofë se dënë me pasuri, në me thonë tjopën pasuri, në qofë se dënë, në me thonë edhe martesa, vajzat bukra, dhe të martoj me vajzat matë bukra, veç je këdorë të për këtyne punve. Edhe për kësaj thirë dhe për kësaj feje të reje që jetë u thirë, mirë për gjitha këto pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i refuzoi nga se qëllimi i tij nuk ishte dynjaja, mirë po ishte ahireti dhe t'i liroi njerëzit nga robëria pe njerëzve edhe t'i bën rob të nështruar
ndaj Allahut Azza wa Jall, dhe pason kjo embargo që nuk ka qenë thash 3 ditë, nuk ka qenë 3 javë, nuk ka qenë 3 muaj, po parafërsisht ka qenë 3 muaj izolim total, as me ble, as me shit për tyre, as me marr vajza, as me dhon vajza, as mos me lën tjert, faktikisht që me i furnizu, e me shit, jo vetëm me kast, po edhe ata cilat i vinë, dhe më thonë ka jashtë Mekë, që ata kanë pas pasuri, kanë pas mundësi me ble, as atyneve duke ja pa mundësuar, dhe më thonë që të blejnë diçka, edhe kështu të vazhdon 3 vite kë izolim, i cili ka qenë shumë i vështirë, edhe për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam edhe për shokët e tij, sot që vijnë transmetime se s'kan pas që ngronin vetëm se gjethe ose do të thonë gjëra që i hajnë edhe bagëtia ose nëse kanë gjetë në ilkur, në i kafshë, do të thonë kanë zi edhe munduë me kalu ashtu, edhe pse aty këto jo të gjithë me kast, edhe pse kanë qenë do të thonë mushrik, janë kanë pajtimet me këtë izolim, ka qenë njëre prej tafër më të Hatijës e ka posem Hakim bin Hizam, a i pavarës i shësajnë e gjithmonë e ka thyër embargo dhe është mundua mi furnizu me ushqime, dhe më thonë dhe pëse s'ka qenë këtë ko musliman dhe ka pos vazhdimisht probleme me Buxhelin, se ka pos dhe më thonë tafër me Hatijën dhe u mundu mi furnizu, mirë po kështu ka vazhdu 3 vite, deri sa dhe thjesht një parije e muslimanve që ishin, dhe më thonë që ishin pak ma real dhe që kishim më nëjshim njërë më racionore që nuk është kjo dhe më thonë produktive dhe nuk është e menë që njërzit që i kemë tundë milon me vdekurien këtë farforme dhe se të vjena i rasi dhe më thonë që Allah Azza wa Jalla informon dhe më thonë pejgamberin së sëllim sa të marveshët kohë që e kam bo edhe që e kam virë në qabe mbrana thjesht është në grisur dhe është tretur dhe është ngrën dhe nuk qëndrën dhe e qënë e Butalibin në agjën e tina të mëshrik të Mekës më ju të regu se që atë marveshën që e këni bo, ajo është faktikisht tret edhe është humbur, e thëtë ju këni dhënë ofertë mu që mja u dërzu në pejgamberin sallallem, e une e pranoj ofertën juaj, në qovë se pejgamberin sallallem po thëtë se marveshën që e këni virë në qabe, a që kërkush nuk e din se ju i këni qezet e qabes, ajo marveshë veç është tretë, është hongër, grisë, përveç që shka në transmitime, fjales bismik Allahume, dhe më thonë, qofë se del fjale për nga mbejës, sëllim dhe të në theni këtë izolim, dhe të këthejemi normalitetet, në qofë se del se sështë e vërteta që ka thonë për nga mbejës, sallallari vë sëllim, atëherë, dhe më thonë, dhe të adërzaj për nga mbejës, sëllim dhe boni ju që ka dëni me ta. Mirë për kore qerin qabën dhe shohen se realisht, kështë ndodhër e që ishte informuar për nga mbejrës së sëllim dhe aty përfundën bojkoti që i ka ndodhër për nga mbejrës së sëllim, mirë po që ishte një bojkot shumë i vështirë edhe që kalon shumë pasoja, nëse realisht e Butalibive që ishte ishtu në mosh edhe në këtë kohë nështëve që dhe smuhet dhe nuk shkanë shkohet gjatë, dhe më thonë pas këti izolimi edhe vdes e Butalibi, vdekja e Butalibit ka qenë një goditje shumë e rëndë për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Shumë është interesant sepse edhe pse e ka mbrojtur kaq shumë edhe ka qenë gjendje me sakrifiku kaq shumë për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, realisht nuk ishte pse e bënte se duke besuar në të ose ishte musliman dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka mbetë merak islami i tij edhe deri momentin e fundit është munduar që të athirë në islam edhe në ato smunit e vdekjes, në agonin e vdekjes, o shkodhja ka prezentua islam dhe i ka thonë thuje, vish një fjallë, që me tatë këm argument për Allah, të zëvëgjelë, thuje, vish la ilaha illallah, mirë po ato ishën edhe ta paria tjetër me kase që ishën mushrike dhe i thëshën se apë e lenti fene babalarve tua, e këtu dhe vazhdimisht në që e cekëm si shembul vëzër të ndëruar se qka është e keqe shoqnia, shoqënia e keqe edhe në momentin e fundit kur thjesht nështë ta një fjallit kishë bëhë dobije edhe këtu e kanë efektin e dëmshëm edhe nuk e lajnë e Butalibin mu bëhë mislimon edhe vdes si pabesimtar dhe mushrik i Mekës. Mirë po nuk nalit kje punë kështut nga si me vdekëse dhe me thonë e Butalibit vdes edhe Hatijja dhe më thonë gruaja pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, sa që ka ndonjë transmetime, vdekja e këtyre dyve ka qenë ndërmjet 3 ditëve,
domethënë Ebu Talibi ka vdekë së pari sipas mendimit më saktë, e në mas 3 ditë ka vdekë edhe Khatijja që mërt vërtet edhe historikisht nifet viti i pikëllimit, mirë po kanë qenë dy goditje shumë të rënda për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, se Ebu Talibin e ka pas mburoj të jashtme, ndërsa Khatijën e ka pas pre dhe qetësi të mbrëmshme kur gjitha problemet ju mbledhnin, kur shkonte në shtëpi e gjente atë qetësin që realisht është mirë çdo burr me gjetë në familjen dhe të gruja e tina. Dhe thjesht ndodhen këto dy vdekje, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ju dobësue, dhe më thonë pak pozita në shoqëri, se mburoja kryesore ju larguar Ebu Talibi, dhe e shes sikur Mekasit nuk dojnë të pranojnë thirrjen e islamit, dhe kërkon që me ja u prezentu këtë thirrje edhe dikujt tjetër. Edhe prej qyteteve më të afërta që është, dhe më thonë Mekë është Taifi, edhe shkon Taif edhe ja u prezenton në islamin paris të Taifit, se zakonisht njeriu bisedon me ata që janë udhëhec të atij vendit, se nëse ata pranojnë, më lehtë është me pranu masa. Mirë po për tyne fillojnë me, dhe më thonë, me bosh aka me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, nisa për tyre të thonë se a nuk zgjet njëri zotit tjetër përveç teje me të bo pejgambera, e disa të thonin se po nëse ti je ashtu si që thua, ti je më i lartë se unë me të bisedu me ty. Dhe më thonë që të përgënjështroj mirë, po dhe në qofë se nuk je pejgamber, ti je shumë mjullë të në të mirëna me ty. E fjallë të nxajshme për buse, në nëshmuse, që argumentonin refuzimin ndaj thire se pejgamberit s.a.s. më ndaj islamit, e që realisht nuk u mjaftuan me kaqë, mirë po në dalje të Taifit edhe inzitin edhe njerëst me ndjelet e fëmijët, që të gjuajnë me gurë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe të e gjakosin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kishte me Zejdin, dhe më thonë shërbëtorin e tina, edhe e mundon të sadapak të jandalte ato gurë, ato sunme që e abonin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po prapë se prapë ata arritën qëllimin, nga se ka njësa transmitime, dhe faktikisht kur ka dalë pej Taifit, që ka qeni lodhur edhe i plëkshtum, nga se që dhe më thonë thuat se si ka dalë gjumë me deri sa e ka bajtë dhe një kohë Zejdi, dhe më thonë dhe nuk e ka ditë se ku është, e realisht e ceka këtë punën e Taifit nga se asaftore se ka cekë, po e ceka me qëllim se ka qenë një sprovë shumë e ronë e pejgamberit sa sëllim, sa që dhe në ka anë me dine, prej vështërsive që i ka cekë, që i ka prietua në Mekë, ka qenë dhe më thonë refuzimi dhe trajtimin e keqë që e kanë bëha banorët e Taifit kur ja ka prezentuar islamin, e kur ka ardhë në Mekë, dhe më thonë para se të ardhë në Mekë, ka ardhë Gjibrili me një melaqe të kodrëve dhe i kanë dhënë selam për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i kanë thonë Gjibrili se kjo melaqe me mu është melaqe e kodrëve, e në qofë se dënë ti këto dy kodrat e Mekës, do t'i bëjmë më bashkë dhe do t'i bëjmë rrafsh dhe do t'i shkatrojmë ata që janë në Mekë dhe thjesht banorët e Mekës. E këto vjen e shpreha ja mëshira e pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam, që ka thënë ana rahmetun muhda, unë jam dhurat mëshirë për njerëzimin, se shëllat Allah azza jalla ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, edhe nuk kemi të dërguar ty vetëm si mëshirë për këtë njerëzimin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk pranon gjë të tillë, se ndoshtë Allahu, edhe në qovë se ne kam humbë shpresat për i tyre, Allahu nëzirë nga pasarës të tyre, e që ka që e adhurojnë e Allahu në Azivajel. Mirë po sfida ishtë se realisht, dhe më thonë, kur dulë për nga mbere, së sëllim për i Mekës dhe shkojnë Taif, si ku një farforma të ja mbilën dhe derën mu këthy në Mekë, agjën e vetë i kështë e vdekur që e mbronë, dhe nuk kështë e kush i jep garantë se mu këthy tash pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shtëpi, dhe i njef disa persona prej atyre që ishin mushrik, e i thot apo më garantoni që të thena në shtëpi, dhe nuk pranojnë përveç një personi që ka pas emnin Mut'im bin Jubair bin Adi, dhe më thonë, a i ka thonë se unë të të marë përgjithsi edhe garanci si jetën tënde dhe të kthehesh në shtëpi tonë dhe të hënë në Mekë, edhe të marën, dhe më thonë, se si mësë andena ka ndodhë në rast
që kur ka ardhë djali tina Gjubejr ibn Mut'im, mësëndej në Bedr, se akoma atëherë s'ka qenë musliman, dhe thjesht ka ndash me lirua disa rëbë, dhe pejgamberi së sëllëm ja përmen këtë rasin e babës tina, kur gjithë me kaste kanë refuzu me dhënë garancë jetës e tina më këtë në shtëpit vetë, e vetëmi ka qenë baba e tina që e ka bani gjatë tilë. A thjesht, aje pejsheja o të burnisë dhe që ka qenë edhe një oftën edhe të me kastë më shrektë, po edhe të njerëzimi për gjithësia, apëtën se njerëz të mirë në kur se harrojnë. Ndikush që ta ka bani të mirë, ta ka bani në derë, pa më varsisht situatës, pa më varsisht kohës, kur të mirë nuk ta harrojnë, po mundësin e parë që kanë mundësi me ta këthyje, ta këthejnë. Edhe pejgamberi s.a.s. ka qenë i tillë, edhe këtë mirë se ka harru kur, edhe dhe të vjenë të mbedër, se si e ka shpërblujë më sandena në sado pak djale të tina. Masë që hinë meke, jeton edhe pak, nuk zgjatë shumë, vjen puna e Isras dhe Mirajit, në më thonë që ka ndodhër, po në vitin kur ka qenë dhe më thonë vdekja e Hamzës, vdekja e Botalibit dhe Khatijgjës, e rasit Taifit, vjen qështja Isras dhe Mirajit, kur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u thëm prej Mekës në Jerusalem dhe për Jerusalemit gjitet lart në qiell mbi 7 qiell dhe thjesht prej Mekës në domethën në Jerusalem shkon mbrana natës dhe aty takohet me pejgamberët dhe falet namaz me pejgamberët dhe thjesht bëhet imam i pejgamberëve dhe falet namazin e ky imam i tyre edhe për atë thonë dietarët se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është imam i gjithë pejgamberëve. Masanaj ngritet lartë e tregimi i gjatë se në gjdo qilë për i qeve takon një pengamber dhe i resa takon në qilë në shtatë dhe Ibrahimin dhe masanaj ngritet e më lartë se Ibrahimi aty bisedon direkt me Allahun Azevgjel aty i bën obligim namazi e fillimisht i bën 50 namazi mas 50 namazëve dhe më thonë duke zbritur poshtë takohet me Musën e cilë ishte në katin në qilën e gjashtë dhe i të regon se unë e kam përvoj edhe e di që poplin nuk dhe të mundën kështot mi po kërko për Allahot lecim edhe vazhdojnë për pejgamberi sallallahu alejhi wasallam të kërkon lecim për Allahot Azevogjel deri sa bën 5 namaze e që Allahot Azevogjel thëtë se fjallët të unë nuk ndrojnë këto 5 namaze janë me shpërblim të 50 namazeve dhe këto bëhet obligim që të falen 5 kohët e namazit thjesht nuk ka obliguar në tokë me shpallje për mes Gjibrilit, mirë po u bën obligim kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në pozitën më të lartë mbi qiellin e shtatë dhe u bën obligim pa ndërmjetësim direkt nga Allahu azza wa jall dhe kjo tregon se sa madhështore është çështja e namazit. Nështëta dy qështje që i ka cek autorin, njënë në këta shë, njënë në maherët e ka cek se, dhe më thonë në qështje në kohën para islamit, kur Allahu Azevgjel ka dhonë urdhën me ndodhë diçka në tokë, dhe atë urdhën e kanë përcjell melaqet, pas melaqet, deri se kanë artë e këto melaqet që zbatuat në tokë. Shejtanët vazhdimisht kanë pas tendenca me vjedhë kësi lajmesh, ose që ka orë në hadithet për pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, ju ngrit njeri bin tjetërin, dhe se kanë arritur të qieli i kësoj dënjoje, mos po dëgjojnë diçka nga shpalli që ju jepët, dhe më thonë, në melaqeve, e që mas andejt vind i tregojnë ai sihirbazi, apo në i faltori, edhe që një të tregojnë një të vërtet, e të jashtojnë edhe 99 nga njështra asoj të vërtete. Mirë po, me ardhën e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, faktikisht, dhe më thonë, fillon që në bëllet kjo qështja e qilit, që mos të kenë mundësi të afrohen shejtanet, dhe më thonë që të vjedhën një nga shpaljet, dhe vazhdimisht goditën me meteor, që mos të kenë mundësi të përzihen në lojmet e qilit. Edhe dyta në rasin e Taifit, kër është këthy pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, ka lexuar Kur'an, dhe aty kanë ardhë disa e gjin, e kanë dëgjuar Kur'anin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, dhe janë bërë musliman dhe mas andaj ata e gjendë janë kthyer te populli i tyre dhe kanë thirrë në islam dhe janë bërë musliman. E për kësajna e ka qenë ka cek autori bjen dhe më thonë përfitojmë se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem nuk ka qenë pejgamber vetëm i njerëzve, mirë po ka qenë pejgamber edhe i gjinëve, siç e thekum mara arsalnaka ila rahmatil alamin, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem është dërguar dhe më thonë mëshirë
për këtë njerëzimin edhe për këtë botrat, edhe për njerëzit, edhe për gjinët, edhe për kafshët e kështu më radhë. Mas dhe më thonë në vdekjes Khatijgjes, pejgamberi së sem në këtë kohë martohet me Seuden, mas Seudes dhe më thonë bën fejes me Aishën radiallahu ta ala anhu, anha, e që mas dhe se me Aishën ka qenë më sëndena dhe më thonë kur ka kaluar në Medine, dhe më thonë Aisha ishte vajzja e Ebu Bekrit radiallahu ta ala anha, nërse Seuda ishte një prej muslimanëve të para që kishte pranuar islamin dhe kishte bo hijret me burrën e saj në Etiopi, mirë po masandena i kishte vdekur burri dhe kishte mbetur vetën edhe pejgamberi sa selim e martën atë. Në këtë kohën, masi që vdiq Ebu Talibi, vdiq Khatijgja u refuzua nga Taifi, ndodhe Isra'i e Mi'raxhi, njerëzit vinin kohë pas kohën në haqë. Edhe fiset do më thonë që ishën për rrëth, vishën edhe bënin në haqë në atë formën e tyre, nga se thash haqë është prej Ibrahimit, a rejse dhe sen përvarsisht deformimeve dhe devime që jënë bo, mirë për rituali haqët ka vazhdu me ndodhe dhe para islamit. Edhe vinin njerëz me vizitu qabën edhe bënin haqën me dalë do më thonë në Arafat, në Mina, në Muzdalifë e kështu më radhë, edhe pejgamberi sa selam vazhdimisht e shfrytëzon të rastin t'i ofronte islamin, t'i tregonte se kush më ofron garanci që unë të kryj misionin dhe t'ja kumtoj njerëzve fjalën e Allahut azza wa jall. Derisa Allah azza wa jall don që disa njerëz nga Medinja, nga Fizi Khazraj të qellojnë dhe takojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ishin diku 13 vjet dhe disa gra dhe e pranojnë islamin, fillojnë, dhe më thonë, këthejhen dhe jadhajnë besën, këthejnë në Medine, fillojnë të përhapin islamin, masë ne vinë të pejgamberi së sellem dhe jadhajnë besën e parë, besën e dytë vinë 80 vetë, që do të sigurojmë, dhe më thonë, do të garantojmë tyje, që qovë se vjenë të ne në Medine, ne do të ofrojmë mbrojtje për tyje, për familjen tënde, ashtu si që dhe më thonë, e mbrojmë ne familjen tënde, edhe mas këtyre dy beslidhjeve që quhen beslidhjet e Aqabes, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vendos që të shpërngulet prej Mekës në Medinë, pavarësisht se Medinën, Mekën e dënte shumë dhe ishte i mërzitur se po e lën në domethën vendin e tina, mirë po fillimisht sigurova që gjithë apo shumica dërmuese muslimanëve që ishin në Mekë, domethën të kalojnë prej Mekës në Medinë edhe të pejt fundit është shpërngulja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me shoqërimin e Abu Bekrit, domethënë dhe rrugës së tij, domethënë që e bënën nga Mekja në Medinë, fillimisht duke u larguar në shpellën e Thawr, që ishte këtë nënën e kundërt domethënë të Medinës, për mi humbur gjurmë me kazve se nga janë nisur dhe për ka po shkojnë, e kështu më radhë që nuk po hina në detaje, derisa ka ardhë domethënë dhe kam rrien në Medinë, mirë po ndoshta nuk është atë për se jo pse pikërisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka zgjedhur Ebu Bekrin se kishte njeriu në parë, thash që thashte s'kishte një njerëz që ja kanë prezantuar islamin vetëm se kishte me dyshet dhe dilemat e veta, përveç Ebu Bekrit i cili me prezantimin e parë që ja ka bërë islamit, domethënë e pranon edhe në rastin e Isra's dhe Mi'rajit, kur dhe më thonë me kaset u mundun me shfrytëzua që me fut njerëzve dilema dhe dyshime, e shfrytëzojnë dhe i vinë e Obekët dhe i thonë aspo dhe gjënë që apo thotë shoku juaj se ka u thua natën, dhe më thonë prej këtuet një Jerusalem e për Jerusalem e të ngritë qilë, thotë a ka thonë kështë për nga mbire, së selim thotë po, unë thotë i besoj në lajmet e qilët e si mos i besoj këto lajmet e tokës dhe thjesht prej këtuet e ka marë atë epitetin e Siddiq, a thjesht afërsia që ka pas me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe ajo që është realisht i veçuar pejgamberi Ebu Bekri me cilësi të veçanta që si ka pasur në shtasin sahabi as Omeri, as Uthmani, as Aliu, se si që transmiton nuk është që ka qenë në shta i veçum me namaz shumë apo me agjerim shumë, po ka pas dhe që ka në zemër që një mon që ka bo shumë më të veçantë dhe më thonë për gjithve shokve të tjerë për nga mbejës e sëllim, edhe në gjdo sfid, në gjdo, dhe më thonë, sprov që ka pas për nga mbejës e sëllim, a i cilë e ka dhonë përvimin në maksimum, që s'ka pas kurfan më dyshje, që ka qenë boroja dhe më bështetja kërësore e tina,
ka qenë Ebu Bekri radiallahu ta'ala anhu, dhe nuk u kone qëdishme që e ka marë, dhe më thonë, në shëqëri të tine dhe ka vazhduar rrugtimin prej Mekës në Medine me Ebu Bekrin, dhe Allahu Azza wa Jalla përshkruan dhe më thonë se pejgamberi Ebu Bekri mrakoset, dhe më thonë për vetën dhe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me qatësën e thëtë dhe më thonë se qka mendon dhe më thonë për ata që janë dy, e i treti i tyre është Allahu Azza wa Jalla, se Allahu Azza wa Jalla është dhe më thonë me ta dhe Allahu nuk do t'i humbë. Më rinë në Medine, kur më rinë në Medine pas një udhëtimit dhe më thonë dy javorë, se atëherë nuk kanë shku me vetura, po kanë shkuar me deve, edhe në vapë kanë udhëtuar ndoshta në këtë pjesën para sabajt, edhe se ka lindë dielli edhe në mbrëmje, se natën s'kan pa me udhëtuar dhe kur u kon zhëg edhe në ngrat i madh s'kan mujt me udhëtuar, po këto pjesë kur u kon më dhe më thonë flatë në këto pjesë i kanë shvedzuar, kanë udhëtuar dhe kanë mërije dhe kanë mërije fillimisht para sahim Medine në Kuba, që kush e ka qenë në Umra në Haxhe din që Kubaja tash është pjesë përbërëse e Medines, mirë po atëherë ka qenë një fshat në dalje të Medines, diku një ka pas një 6 km, edhe aty që ndrën disa dit, disa transmitime thonë se ka qenërua më shumë se 20 dit, disa transmitime thua se ka qenërua 2 avë dit, disa transmitime 10 dit, e disa transmitime ka qenërua 3 dit, e nështë kje e fundit është më sakt, mirë po aja që është me veçant është dhe zërë të ndëruar se me ardhin në këtë Koban, qështin e parë që e ka filluar ndërtimin e gjamisë. E kjo në bënë me kuptu dhe zërë të ndëruar, edhe në bënë që me reflektu se sa është më rëndësi fillimisht gjamia në Islam, përmvarësisht se akoma nuk ishte i stacionuar vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe nuk ishte rajtu për vete me pas që i thëjmë në një kulm mbi kokë për vetën e tina, punën e parë që për e bënë gjamins për namazë. E kjo është një këshill për gjithë neve se kur dën me ndërtu shtëpi, kur dën me ble lokacion për ndërtim shtëpis apo për banim, me pas pikë referenci këtë hadith, që gjami, shtëpia ti, truali ti, banesa ti, me qenë ofër një gjamije, kur kam mundësi njeriu me frekuentu gjamin, me shku më falë, me shku me ndëgju ligjërata, thjesht me qenë i lidhur për gjamin, ashtu që në kam suar, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse mas andej masoj xhamie hyn Medine dhe zbret musafir te Ebu Ejub el Ansari, edhe aty qëndron dikon një 7 muaj para fërsisht derisa të ndërton shtëpinë e vet. Mirë po më një herë filloi me ndërtuar xhamin tjetër që sot nifet si xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medine dhe që kur shkon në atë qytet, është mirë se më tepër më fal në atë xhami, nga se ka thonë namazin në këtë xhami, është më vlerë se 1000 namaze që falen në gjete. Mirë po edhe pse ndërtoi këtë xhamin e dytë, që tash quhet xhamia pejgamberes sa selam, nuk e la onër xhamin e parë që ndërtoi në Kuba, nga se kishte traditë pejgamberes sallallahu alaihi wasallam për çdo të shtunë, për çdo javë, me shkuë dhe më falë në atë xhami dhe thështë e saj cili pastruat më rabdes të shtëpi edhe shkon në i falë dy rekate në atë xhami e ka shpërblimin sa me e ba një umre edhe thjesht pejgamberi së selim shpërngullit prej Mekës në Medine stacionuat aty marën dy xhamijat e para dhe kjo kalimi pejgamberi së selim shpërngullja dhe hijreti tina prej Mekës në Medine në kohën e Omerit më sëndej bëhet si piknisje më llogarit kalendari islam. Edhe mos me zot një çështje që është më rëndësi që ka të bëjë me hijretin se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bëu hijret për vendet të shirkut ku s'ka pas mundësi me zbatu fenë Allahut azza wa jalla me proklamu atë dhe u shku në Medinë ku i kanë ofru garanci dhe siguri e që kjo që njeriu të shpërgullet për venet kufrit në venë në islamit, nuk përfundon dhe risa ka të uben këtë botë. E të ube ka dhe risa mëslin djeli prej
perëndimit. Kur do të thonë që e bjen se njeriu është për nguljen prej venit të kufrit në venin e islamit, duhet me pas do të thonë se prioritet që me kriju familjen, me rritë fëmijët, aty ku e dëgjën e zonin, aty ku lërshëm falë namazin, zbatojnë urat e islamet e mbulesin e kështu më radhë, dhe thjesht e adhurojnë Allahun Azevgjel të sigurt edhe në liri, ndështa me kaq për përfundojmë që mos e zgjatëm dhe të vazhdojmë në ligjëratën e radhës, duke lutur Allahun Azevgjel që të nështën dashurin ndaj këti për nga mberi, pasimin ndaj tina, dhe thjesht nesër të në bënë shoqërues në gjenetet e tina, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.